Bashkimit Evropian, kryeministri Edi Rama i kërkon që Shqipëria, si edhe vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor, të mos lihen jashtë vëmendjes në përballjen me krizën e pritshme energjetike, siç ndodhi me shpërndarjen e vaksinave kundër COVID-19 në fillimin e këtij viti. Në qoftë se Bashkimi Evropian nuk mund ta mbajë shpejt fjalën për zgjerimin me vendet e Ballkanit Perëndimor, objektivi është që të ecë drejt Ballkanit Perëndimor në mënyrë të qëndrueshme përmes veprimeve të përbashkëta për të përballuar krizat e përbashkëta, pa përsëritur nisjen dramatike ndaj pandemisë, ku Ballkani Perëndimor u la më njan. Kriza energjetike po godet shumë vendet BE-s, në thelb ata që varen nga burimet e gazit. Të gjithë dimë se Europa varet nga gazi që nuk prodhohet brenda saj, por që vjen përmes destinacioneve të tjera. I sa po kthyer nga Slovenia, ku samiti Bordos u mbyll pas një rezultat për procesin e zgjerimit të Bashkimit Evropian me vendet e Ballkanit Perëndimor, Edi Rama kishte një argument më shumë për të këmbëngulur te domosdoshmëria e nismës Ballkani i hapur. Sipas tij, ajo do të çojë përpara edhe ato projekte të përbashkëta që do të investohen nga BE në vlerën e 30 miliard eurove. Unë këm gull se përmes Ballkanit hapur do të kemi një mekanizëm shtesë për të nxitur saktësisht kapacitetet që ne kemi për të bërë më shumë në këtë drejtim. Investimet në ndërlidhje, kombinuar me përpjekjet e përbashkëta për ta bërë rajonin ton pa barriera sa i takon barrierave jo tarifore, janë gjëja më e duhur për të bërë për të ecur përpara. Në forumin e Tiranës për ndërlidhjen infrastrukturore të Ballkanit Perëndimor me Evropën, kryeministri veçoi si projekte të rëndësishme korridorin blu që lidh Shqipërinë me Malin e Zi më pas me Kroacinë, apo rjetin e Kurudhave, Durrës Prishtinë-Nish, ose ajo që lidh po qytetin bregtetar me Malin e Zi apo Maqedoninë e Veriut.